Një mesazh shumë I qartë ka ky samit I të qenit së bashku për ato çështje, të cilat janë sfida me të cilat përballemi ne të gjithë. Një samit partneriteti. Një samit partneriteti me biseda të thella, të qarta, të drejtë për drejta e të sinqerta. Natyrisht që ne diskutuam shumë tema, do të flas për disa prej tyre. Një temë madhore është që ne dëshirojmë përballemi pra me sfidat që vijnë jo vetëm nga kjo luftë të mërshme që ka nisur Rusia në Ukrainë, por edhe një nga pasojat e saj që ka të bëjë me sektorin e energjisë. Për ne është e rëndësishme që së bashku me miqtan nga Ballkani Perëndimor ne përballemi me këtë sfidë së bashku në mënyrë të tillë ku ne reflektojmë gjithçka që do bëjmë ne në Bashkimin Evropian reflektohet edhe këtu në Ballkanin Perëndimor. Për shembull, fakti që familjet dhe bizneset këtu do të kalojnë pa aq vështirësi sa do të kalojmë edhe ne, për ne është shumë e rëndësishme që të japim zgjidhja të njëjta. Prandaj kjo paketë për 1 miliard euro për mbështetje për sektorin e energjisë është ndarë në dy pjesë. 500 milion euro mbështetje drejtpërdrejt buxhetore, e cila jep mundësi në mënyrë që në formë të shënjestruar të jepet ndihmë familjeve në nevojë, si edhe bizneseve në nevojë. Ndërsa pjesa e dytë, gjysma e dytë, pra 500 milion të tjera euro, janë mbështetje për infrastrukturën.